Ju përmendet një fjali shumë interesante. Jo qëndrueshmëri të partneritetit. Kosova nuk duhet të çojë në sytë e botës këso lajme, që nuk ka qëndrueshmëri të partneritetit me aleatët e saj. Për sa kohë, po them, që duke që është krijuar një rendiri gjeopolitik në botë, me gjithë këto thyrje, me antagonizmat që janë edhe midis vetë aleatëve evropianëve dhe Shteteve të Bashkuara të Evropës dhe SBA-ve, në debatin që po vijon edhe matutje, por po flasim midis shteteve që kanë histori të gjatë raportesh, bashkëpunime, të aleancave të përbashkëta, dhe për shtetet të vogla si Kosova, që kanë një rrugë mbase, që të zbarkojnë sa më shpejt tek po këta aleat, që të sigurohen për një mbështetje të pakujvok, të palekundur për subjektivitetin e Kosovës në këtë rast. A mendoni që Serbia, zoti Ramadani, u trimnua shumë kur dëgjoj lajmet për përkeqësim raportesh midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kur SBA po e qortonin Kosovën, qeveri përkatësisht, për veprime të një anshme në veri. Vetëm A e shfrytëzoi këtë rast? Sa është më rëndësi në observimin e sigurisë që Kosova mos çojë lajme që ka të lëkundra raportet me aleat, në mënyrë që të mos e inkurajoj proksin e Rusisë Serbin për ta destabilizu rajon, përkatësisht për të bërë agresion Kosovë. Shumë. Çfarë mendoj unë është që vakumi i sigurisë në veri nuk ka guxuar të lejohet dhe nuk është lejuar. Dhe kjo është në sukses për Kosovën. Ky vakum dhe vakumi si krijohej? Vakumi krijohej nëse pas vendimit të Vučićit për të tërhequr serbët e veriut nga gjitha institucionet lokale, pra komunat, policia, prokuroria, gjyqësia dhe institucionet tjera të cilat kanë qenë në veri. Dhe këto e pyetja, pra kanë qenë në veri, pra kanë funksionuar në veri. Pra nuk po flasim për një territor i cili ka qenë, sikur se pa thonë, ose parafrasërisht e Roma, no man's land, për territori askuj. Veri nuk ka qenë territori askuj. E vërtet. Pra, momentin kur, sepse argumentimi, narrativa e pa qëndrueshme, po kthehem te kjo. Momentin kur Vučići ka vendosur dhe i ka bërë presion serbëve të veriut më tërheq për institucioneve, nën kupton që pas ka pas institucione. Dhe ky vakum nuk është lejuar me prezencën e NATO-s, NATO i ka rritur mbi 1000 trupa, pothuajse më njëherë, dhe me prezencën e policisë Kosovës. Dhe këto veprime janë të mira dhe e kanë vendosur në situatë tjetër të sigurisë në kuptimin e largimit këtij vakumi. Sepse nëse do të kishte vakum, do të ishte keq situatë tjetër. E matutje, koordinimi, veprimi i përbashkët, transparenca, qartësia, e cila ka munguar mes institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, sidomos amerikane, normalisht e kanë trimnuar Serbinë deri në shkollën, kur Vučić ka thënë hapur në konferencë për media se Serbia e ka mësuar mësimin nga lufta e fundit mes Azerbajxhanit dhe Armenisë, se do të vijë një moment kur shtetet mund të bëjnë veprime pra luftë dhe nuk kanë presion ndërkombëtar. Dhe ato e ka pas kërcënim të hapur ndaj Kosovës. Direkt. Pra, për me thjeshtu, Vučići ka thënë, momentin e parë që ju prishin me Amerikanët, NATO-n, dhe ata nuk janë aty parë në për Kosovë, ne do të hymë. Ky ka qenë mesazhi. Sepse kështu e ka bë Azerbajxhani. Momentin e parë kur fuqia e Armenisë ka qenë shumë më e vogël se sa viteve më hershme, momentin e parë kur e ka pa atë fuqi të dobësuar totalisht, e ka marrë Nagorno-Karabakh. Formën se si e ka marrë, edhe për të ka folur publikisht. Edhe nuk ka pasur asnjë reagim ndërkombëtar përkundrazi. Kështu që
kjo jo qëndrueshmëria e shteteve është të kapa për këtë fjali, e tha, sepse është tepër me rëndësi. A ka shfrytzu, po them, hapur dhe direkt, edhe atë pritet ta shfrytëzoj, nëse Kosova çon lajme që ka raporte të lëkundura me aliatët, ata që janë sponsor, gjithë këtij realiteti premtues të madh historik për Kosovë, natyrisht bashkë me popullin e Kosovës, me sakrificën kështu me radhë, por nëse ky vend çon lajme skeptike, lajme që lëkund raportet me ta, që nuk qëndron mirë me ta, që nuk ka kohezion, sa i shërben kjo, sa e ushqen pjatën e Serbisë pa denacifikuar, për ta kërcënuar rreziku Kosovën. Serbia ka me shfrytzu së cilën sekond, edhe jo vetëm tash, po për gjithmonë, sa jemi gjallë e ka shtet Kosovës. Ka me shfrytzu së cilën sekond të mundshëm me dëmtu Kosovën dhe me sulmu Kosovën nëse partnerët nuk janë afër. Tash, së cili lajm i mos koordinimit Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me NATO i jap dy efekte jashtëzakonisht të këqija. Një është efekti i mbrëmshëm, pra institucionet e Kosovës nuk arrin më profesionalizu edhe matutje nëse nuk kanë mbështetje. Sepse ne ose morëm mbështetjen nga SBA-ja, vendet demokratike, ose s'morëm hiç. Se Kosova nuk do të merr mbështetje nga Rusia, Kina. Pra, ose ke mbështetjen amerikane, angleze, gjermane e të tjera për FSK-n, për shembull, ose s'ke mbështetje hiç. Se nuk mundesh me marr Pekinës, as prej Rusisë. Nëse nuk ka mbështetje, qoftë edhe ajo e përkohshme, sikur se ishte rasti i largimit të FSK-s nga Defender 23 e të tjera, është humbje, pra ne kthejmë mbrapa. Dhe mesazhi i dytë ose efekti i dytë ndërkombëtar ose matutje është që mos harroni, Serbia dhe Rusia, edhe kjo është plan i madh rus, në vazhdimsi nga viti 1999 kanë investuar me miliona e miliona euro ose dollar për me ndërtu opinionin publik në Evropë dhe në Amerikë se ndërhyrja në NATO-s është e gabim. Se ndërhyrja në NATO-s ndaj Serbisë ishte e manipuluar nga disa shqiptar terroristë, të cilët as nuk dinë me bërë shtet dhe as nuk mundin me bërë shtet. Dhe kjo mesazhe që shkon pasaj. Pra, një krijesë, që është Kosova, e krijuar falë ndërhyrjes ndërkombëtare, amerikane e të tjerëve, krijon raporte këqija ose mesazhe të këqija me krijuesit e vet dhe siguruesit e vet ose mbrojtësit e vet. Dhe ky mesazh përdoret pastaj përmes luftës hibride, luftës asimetrike, dezinformimit e të tjera, shtrembrimit të vërtetës, sepse populli i Kosovës nuk është i tillë. Mund të ketë politikanë caktuar, ose institucione të caktuara, analistë caktuar, gazetarë caktuar, po marrim mase jemi ne dy këto, po populli në përgjithësi, në shumicë dërmuese, e din vërtetën nuk e ndron ata. Cilin leksion, apo shini që kanë marrë leksion, si zoti Kurti dhe tjerët, që ka dalën Kurti në sektorin e sigurisë për ju, në raport me lidere tjere. Ta se me zotin Thaçi, Besedi, zotin Haradinaj, që nuk është këtu, Thaçi, Besedi, zotin Haradinaj, kështu me radhë. O mendoj që dallimi thelbësor. Zotoja, ma bën një bilanc nëse arrini, besoj që keni përvojën. Për shkak se kam punu me dy palët, lejo mos më fut në detaje ose në elemente që duken të detajshme. Sepse unë kam pasur punë ose kam punu me të dy liderët ose dy palët, nëse të janë dy palët. Mendoj që Kosova në këtë periudhë, sidomos 2 vitet e fundit, 3 vitet e fundit, nuk ka pasur qasje proaktive në forcimin e institucionit të sigurisë. Pra, nuk ka
avancua dhe zhvillu mekanizma të ri, koordinim mes institucioneve, edhe nuk ka marrë hapa institucionale e strategjike, cilat do të vendosnin institucionet e sigurisë në një fazë tjetër. Ka pas shumë deklarime, dallimi më i madh publik është që në këtë periudhë siguria e shtetit do të ecet përmes qëndrimeve publike, shumë më shumë se sa që ka pasur më herët. Nëse e shohim rastin e krijimit të ushtrisë, vitin 2018, ajo temë është bërë publike në 2-3 javët e fundit, kur veç është bërë këtë puna. Pra puna në siguri kryhet në teren. Pa ekspozita. Pa ekspozim. Pa ekspozim të madh, të themi. Dhe kjo është një dallim kështu publik, sot që po jap diçka klasifikuar, është shumë publike. Dhe mungesa e këtyre hapave matutje,